Dhe këtu, raporti 2024 për Shqipërinë i publikuar dje ofron orientim të rëndësishëm. Si zakonisht, raporti ofron një vlerësim të drejtë se ku qëndron vendi dhe ofron rekomandimi se cilat janë masat që duhet përcaktohen si përparësi vitin që vjen. Më lejoni kryeministrit që theksoj disa prej gjetjeve kyçe të raportit me vëmendje të veçantë te grup kapitulli i themeloreve që po negociojmë aktualisht. Sa i përket kriterit politik, raporti vlerëson funksionimin e institucioneve demokratike si pjesërisht të kënaqshme, kryesisht për shkak të situatës thellësisht të polarizuar politike që ndikon negativisht në aftësinë e parlamentit për të luajtur rolin e vet kyç ligjvënës dhe të mbikëqyrjes dhe rezulton po kështu edhe në vonesa në emërimin e individëve në poste kyçe. Due to also unaddressed shortcomings in the electoral process. Po kështu edhe për shkak të mangësive të patrajtuara në procesin zgjedhor dhe mungesës së konsultimeve kuptim plota publike. Mesazhi kryesor këtu është nevoja urgjente për të rindërtuar një dialog konstruktiv e gjithë përfshirës politik dhe kjo është thelpsore për sistemin demokratik të Shqipërisë, por gjithashtu edhe për mundësinë për të realizuar reformat e lidhura me BE-s. Funksioni i gjyqësorit vazhdon të zërë një hapësirë të madhe të raportit vjetor. Komisioni vëren disi progres në këtë fush, sidomos me afrimin drejt fundit të procesit të vettingut në shkallën e parë, që është një gur themeli kryesor. Shqetësimet mbeten sa i përket orvatjeve për ndërhyrje dhe trysni politike në sistem gjyqësor, si dhe mangësi sa i takon emërimeve bazuar në merit të anëtarëve jo magjistrat në KLG dhe në KLP, si dhe integritetin e tyre. Raporti po kështu edhe jep rekomandime specifike për të trajtuar këtë çështje. Sa i takon cilësisë dhe efikasitetit të drejtësisë, raporti thekson nevojën për të përmirësuar zbatimin e hartës së re gjyqësore dhe gjithashtu edhe bën thirrje për më shumë përpjekje për të siguruar shtrirjen graduale të sistemit të integruar të menaxhimit çështjeve dhe jam i lumtur që po bëhet progres konkret në këtë drejtim. Korrupsioni vazhdon të shihet si një shqetësim serioz. Raporti vëren disi progres në luftën kundër korrupsionit dhe kjo ndodh për shkak të punës së shkëlqyer të bërë nga SPAKU i cili ka vazhduar të prodhojë rezultate konkrete, përfshi edhe për çështjet që përfshin politikanë dhe zyrtarët nivelit të lartë. Përdorimi sistematik i SPAKU-t i hetimeve financiare dhe konfiskimit të aseteve po kështu është përmirësuar. Komisioni bën thirrje po kështu për përpjekjet për të forcuar më tej rritjen e referimeve proaktive të institucioneve, pra gjithashtu për të forcuar, si edhe për një thirrje proaktive të referimeve të institucioneve për kafën në SPAK. Në të njëjtën kohë, komisioni ishte hapësirë të rëndësishme për përmirësim sa i përket përpjekjeve për të luftuar korrupsionin, që kanë pasur ndikim të kufizuar deri më tani. Në këtë drejtim, bën thirrje edhe për vlerësim të synuar të rrezikut për sektorët e vulnerabël, zbatimi i strategjisë së re kundër korrupsionit, miratimi i së cilës është i shpejtë, duhet të jetë një mundësi për të bërë përparim këtu. Kur vjen fjala për luftën kundër krimit të organizuar, komisioni konsideron se është bërë disi progres në këtë drejtim, sërish fal SPAKU-t që në fakt ka rritur kapacitetin në investimet, në hetimet financiare, forcimin e luftës kundër pastrimit parave, gjithashtu edhe sekuestrimit të aseteve.